zone per annis, artit, et debit, et spertit sant. Plibit in annas, plispirtin, dite mărite strimodialo, Një shqiptar që zuvend në Itali e që ruajti jo vetëm gjuhën e folur Shqipe, por edhe atë të shkruar dhe e levroj si gjuhë letrare. Lek Mëtrënga krijoi një letërsi me cilën mbajti ndezur gjithnjë dashurim për traditat kombëtare. Autor i monumentit më të lashtë të letërsisë arbëreshe, levruesi i parë i vjeshërimit Shqip. Lek Mëtrënga lindi në vitin 1563 ose 1567 në fshatin Hora e Arbëreshurve, afër Palermos në Sicili. Rrjedh nga një familje e njohur të ardhur nga Himara. Me Lek Mëtrëngën është lidhur edhe historia e kolonive shqiptare të Italisë së Jugut, koha dhe faktorët që ndikuan në ruajtjen e etnitetit të tyre. Pas luftimeve të bëra në udhëheqjen e Gjergj Kastriotit Skënderbeut me pushtuesit e vendit Osmanët, dhe pas vdekjes së tij, shumica e shqiptarëve janë gjetur në një situatë të largohen nga dheu i tyre dhe të kërkonin një dhe të ri në dhe të huaj. Sicilia dhe Kalabria ishin vendet të cilat më së tepërmi thithën shqiptar, shpëtimtar të hakmarrjes turke. Në gjysmën e parë të shekullit 16, kur edhe ndodhi shpërngulja më tragjike e tyre. Mori bukura more, që të le e më stëpe. Ati kam unë zonjën ma, ati kam unë putinin vëllan. Ati e kam o Zotin tatë të mbuluar në nëdhere. Să
Leka arriti ta botoj veprën e vetme me titull Embasuame e Krishterë, e përkthyer nga italishtja në Shqip, e cila pati një histori të pafant si kurse meshari i Gjon Buzukut, edhe të cilës një kohë humbën gjurmët dhe tani posedojmë vetëm fotokopjen. Ishte prift dhe kjo vepër e tij kishte karakter fetar në formë katekizmi, po edhe pse e vogël për nga numri i fletëve, vepra e tij është pjesë e trashëgimit të përgjithshëm kulturor. Ajo zë një vend të rëndësishëm në zhvillimin e letërsisë shqipe, është dëshmi e traditave të lashta kulturore. Në strukturën e veprës së këtij krijuesi të parë të arbërezhve të Sicilisë, kemi parathënien me titull Fletkushtesa, në gjuhën italishte, një poezi këngë e përshpirtshme në shqip e latinisht dhe katekizmin italisht dhe shqip. Letrari arbëresh në këtë vepër nuk nguroj që t'ju falenderohet autoriteteve të vendit për mirëkuptimin që kishim pasur ndaj arbëreshve e veç mas për faktin që u amundsuan që meshën t'a dëgjojnë shqip. Leka këtu shtjellon qëllimin, rrethanat dhe efektin e përkthimit të kësaj vepre. Kam besën me shpirt në shenjt, me kishët shenjt katolike, me të mbledhurit të shenjtave, me ndaljesit të mëkateve. Matrënga ishte i pari që e shënon fonemën ë dhe për cilën jep sqarime në fletkushtesën e kësaj vepre. Në këtë tekst zhvillohet mesha përmes dialogut prift nxënës, pas vjen konstatimi matrëngës, u pranua thot: me aqgëzim e kënaqësitë e populli, nga djemët e vajzat e dy krahinave, në Kalabri e Pulje që janë të origjinës shqipëtare. Gjithëve u thëres, kushdo në dhejes, të mirë të kështe, bura e gra, dhe fjallët të tina za të shivë në mesh, se s'ishte njëri nesh që më ka se s'ka, e lushu që kujton se ka të vdes, e ment bashkën bëtën zoni ka, se krishtin dhe parajsit i bëm pjes, e bën përbirë të ti, e të dhalan. Është e para në historinë e ligjërantës son poetike. Është një oktav në shembullin e strombotës, një vark që u përdor 11 rokshi. Gjuha e matrëngës është e vendosur mbi bazat e gjuhës popullore, të kuptueshme, prandaj edhe jo figurative. Për herë të parë, pasim diftongun ua, dhe kjo sinjalizon se është i pari që shkruajti sipas së dialektit tosk. Ktu hasim fenomenet fonetike si elozionin dhe asimilimin. Vepra 28 faqesh dhe 450 fjalësh, shquhet si vepër më e vjetër e shkruar toskrisht dhe motër shekulli me veprën e Buzukut. Ajo na lejon të shohim afërsinë e dy dialekteve të Shqipes në mesjetë.
Në të gjenden faktet gjuhësore që i përkasin sot gegërishtes, e më vonë janë zhdukur nga dialekti unë jugor. Vepra e tij vlen mjaft edhe për ndjekjen e zhvillimit historik të folmeve arbëreshe në Itali dhe të tuskërishtes në përgjithësi. Matrënga futi në përdorim kombinime shkronjash për tingujt e Shqipes që nuk ishte gjua latine. Vepra e tij nis traditën arbëreshe të shkrimit të Shqip. Grafia e tij ka lënë gjurmë në grafinë më pastajme të shkrimeve arbëreshe. Lek Matrënga është shkrimtari i dytë i letërsisë shqiptare, por i pari i letërsisë arbëreshëve të Italisë, të ndryshe autor i monumentit më të lashtë të letërsisë arbëreshe. Me Matrëngën është lidhur historia e kolonive shqiptare të Italisë së Jugut, koha dhe faktorët që ndikuan në ruajtjen e etnitetit të tyre. Vepra e Matrëngës është shprehje e kulturës së vjetër fetare shqiptare, që dëshmon në mënyrë implicite se paska ekzistuar një traditë e shkrimit më parë, e që është përcjellur që nga vendlindja e prindërit. Është simbolik sa i fryme i cili ka rëndësit veçant për historinë e letërsis, për historinë e gjuhës dhe për kulturën komtare në përgjithësi. Flori e shkuar floririt tunç,
Me këto do të shkryhet edhe kënga që ngriti gjyshin, gjyshin tamë.